Miq, bashkëpunëtor të tribunit lirisë Azem Hajdari. Sot ne jemi mbledhur këtu për të festuar 60 vjetorin e ditëlindjes së Azem Hajdarit, njërit prej figurave më të shquara në historinë e lirisë shqiptarëve. Njërit prej tribunëve të lirisë së kombit tonë, njeriu që me guximin e tij ja doli të kontribuojë më shumë se kushdo tjetër në përmbysjen e diktaturës komuniste, ndrimin e sistemeve, ndrimin e epokave në Shqipëri. Ditën që ne e përcollëm në banesë të fundit, nuk vajtuam, por brohoritëm Azem t'i e gjallë. Dhe ne sot jemi këtu përsëri për t'i thënë Azem Hajdarit se sot jemi gjallë se kurrë.